Në Afganistan, gazetarët janë dërguar në zonën rurale të Nuristanit për një konferencë në lidhje me planet e militantëve për të dëmtuar zgjedhjet presidenciale të 14 qershorit. Guvernatori Nuristanit, Hafiz Abdul Kayam, ka thënë se 150 terrorist me maska nga grupi Lashkare Taiba janë vendosur në këtë krahin për të krijuar qendra trajnimi për kryengritësit. Ai ka thënë se militantët e këtij grupi që operojnë kryesisht në Pakistan, gjithashtu kanë vrarë disa komandantë të talibanëve afgan të zonës. Studentë mjekësisë në krainën e kiberpaktunva të Pakistanit kanë protestuar kundër përfshirjes së institucioneve private në arsimim për mjekësi. Studentët e një kolegji kanë bojkotuar mësimet dhe kanë paralajmëruar që do të mbyllin kolegjin nëse qeveria nuk pranon kërkesat e tyre. Ata kanë thënë se studentët e universiteteve private po ju jepen pa të drejtë nota më të mira se sa atyre që shkojnë në kolegjet publike. Në kryeqytetin e Tajikistanit, ministri i jashtëm Sirojiddin Aslov është takuar me homologun afgan Zirar Ahmad Usman. Të dy palët kanë diskutuar çështjet e ekonomisë si dhe sigurisë e bashkëpunimit politik rajonal. Delegacioni afgan do të takohet edhe me presidentin Tajik Emomali Rahmon dhe ministrin e ekonomisë gjatë vizitës treditore. Në Kazakistan ka filluar procesi gjyqësor për një redaktor të një reviste të njohur, që numrin e prillit ja ka dedikuar Adolf Hitlerit. Numri kontravers ka rezultuar me disa veteran të luftës së dytë botërore, duke bërë padi kundër redaktorit në fjalë. Ai ka thënë se megjithëse revista ja ka dedikuar një numër Hitlerit, revista ka bërë përpjekje që të ekzaminojë në mënyrë kritike trashëgiminë e tij. Kritikët kanë thënë se revista ka promovuar qëndrimet e liderit të Gjermanisë naziste. 90-dagi ondai qariyalar qazaq tilindegi jene bar Çmimi i patateve është rritur ndjeshëm në Kazakistan gjatë ditëve të fundit, duke u rritur për 70% në krahasim me muajin e kaluar. Zyrtarët thonë se nevoja për të importuar patate nga Rusia dhe Pakistani kanë nxitur rritjen dramatike të çmimeve. Kazakistani më parë ka prodhuar mjaftueshëm patate për popullsinë e vet dhe konsumatorët pyeten pse vendi ka filluar të importojë këtë prodhim. Ky ishte bloku i videolajmeve nga Radio Evropa e Lirë.